Simon Sheen je Vargo Trailer Zen. Nuk do të vë para syve të mi as gjë të keqe. Unë e urrej sjelljen atyre që devijojnë. Nuk do të lejoj të bëhem si ata. Pra këtu psalmisti thotë së pari se ai nuk do të lejoj që as gjë e keqe të shihet prej syve të tij. Gjithashtu dhe ne duhet kemi të njëjtën prokopim që me shisat tona, jo vetëm me shikimin, por edhe me dëgjimin dhe me gjithçka që bëjmë, të mos bëjmë ose mos të dëgjojmë asgjë të keqe. Dhe madje duhet të urrejmë sjellën e atyre që devijojnë, që kthehen prapa në botë, edhe që bëjnë kompromis me mëkatin. Dhe ne kurrësisht nuk duhet të lejojmë të bëhemi si ata, të cilët arrin deri në moment që mohojnë besimin. Ne duhet të jemi gjithmonë drita e botës dhe jemi ambasadorët e Krishtit. Dhe bota na shën ne si shembuj dhe se si duhet ndjekur Krishti. Pra le të lutem Perëndis që të ketë mëshirë për ne dhe gjithashtu të kemi kujdes me gjithë veprimet tona.